Jo prit një çikë se të fol me Luizin. Ej, kështu Jo, çfarë ka thonë? Po ça, ku mbahet mend ajo që të ka thonë apo? Për kongën si t'ia bëjmë? Ta mendojmë. Sa i keq është, sa i keq është. Po nga iku më vifi. Zbone? E hupe. E hupa? Të bëni Luizit hupi këngën. Nuk e kishte bërë vetë re vetë ai. Po ti e budalla, ai që bën kokën. Ti e budalla, u bone me Luizin me vrap, po primë, ai kuptove. Të bësh me. Pa lëri këtu. Me këtë të bësh me atë? Ti më jo, ç'është ka, po ti rri më ma e qetë. Jo, nuk penohem fare që jam bë me atë, e ishte kënaqësi për dy ditë që jam tre ditë. Prapë? Pa le, Për fakt një këngë të afër, po, Allah. Po pra. Po s'po the për Po atë. çka ke marrë? Do ta shohësh gjatë. Or ti. U. Usta. Nuk po them pse nejte me atë, pse ne gjithë jetën me atë. Po pse na atakove ne mor burr, direkt me vrap o burr. Me pak. Se u, e kujtove që u bone me vërtet me atë. Kaq është. A je mirë ti? Po kjo pra është burr. Se kam logjikën gabim. Jo, atë e kuptoj vërtet hupi hipi mbi Ore, bukta. si mundesh ti të kuptosh një budalla, llaqi budalleshtë? Si e kupton? E kupton mos e ka llaqin jashtë o Po burr. jo, or, burr. Po i soj e Po se burr. kupton mor burr. Po është jashtë më burr e kam. Po i thash për Rogertit, ka për të ngel si peshku pa O, ujë. Miro, po pse unë pa, pa, po Luizi kam nejtë me ty? Unë pa Luizin kam lujt deri para tre ditësh. Jo, jo, po si ishe kështu? Me Luizin ndryshove komplet, fillove të Qa thonë thash te gjëra që Banaku? s'ishin. Ha? Qa thash te Banaku? Më mirë vonë se kur. Erdhi në fund fare prapë ai. Sepse unë flas për skenar. Jo, jo, mos e përzim me vetin tonë, ej. Jam në Llaqi. dominim. Erdhi Llaqi, s'erdhi ky. Se ky, ky tani, tani, shkoi me shkoi me Luizin. Llaqi erdhi tani këtu, prapë. Si me Luizin? A kupton? Po ishte, i- ishte i vetmi njeri nga gjithë ju vllaqe që jeni këtu, nga ty, nga ky. Po ne t'kena Nga majtë ky. lojë më po ty 40 vjet turpërt. Edhe ne jena llaqa. Normal. Po, po, na.